Ismet Beqiri nuk mungon kurse sikur ka ngjarje madhore në kodrën e trimave. Ai këtu ndihet si zot shtëpie dhe në një farë mënyre përpiqet të mbaj rend, para se të vijë një mysafir me peshë. Beqiri patjetër se duhet ta shoqëroj kandidatën e LDK-s për kryeministre Vjosa Osmani, teksa kjo erdhi në ditën e parë të mësimit ta vizitoj shkollën shtëpi të familjes Hertica. Para se ta shoh objektin historik, mysafirja tregoi cili ishte mesazhi që dërguan shqiptarët kur në vitet 90 mësuan në shkolla shtëpi. Përderisa të tjerët tentonin shfarosjen tonë, ne rezistencën tonë si popull e ndërtojmë me dije. Në këtë frymë ajo e lidhi gjendjen e atëhershme me atë aktuale, teksa foli për dijen. Situata e tanishme është turp për shtetin tonë, jo vetëm rezultati në PISA. Osmani nuk u ndal me kaq. Sot e kemi një keq menaxhim të skajshëm, një politizim të skajshëm, ku politikanë të cilët kur nuk janë njohur për dije, por të cilët brenda 2 muajsh janë bërë doktor shkence, udhëheqin universitete apo tentojnë të udhëheqin universitete. Kandidati i LDK-s për kryeministre tha se ka ekip më të përgatitur për arsim, karshi rivalëve të saj, ndërsa premtoi se LDK do të bëjë shumë për këtë lëmi. Fjalimi Osmanit nuk u bëri shumë për shtypje tjerëve që u duk se ngjarja e madhe nuk ja prishi as tymin e duhanit. Më pas ajo u fut për të parë gjendje në objektin historik, të cilin premtoi ta shndërroi në një muze, në mënyrë që fëmijët ta kuptojnë se në çfarë kushte janë shkolluar prindrit e tyre. Këtu mësoi sakt se kur u shkatrua ai. Bombardimet e NATO-s kanë fillu me 24, kjo është ditë me 30 mars. Brenda dëgjojnë nga Nikoqirët se si kjo lagje e Prishtinës bëri shumë, jo vetëm për arsim. Po, gjithë më ka pozicionin. Por kjo nuk është se i pëlqeu shumë. Rezistenca ka qenë vetëm në Kosovës tashmë. Po, dhe shumë kishte qenë suksesshme. Teksa po objektin e Diegur i ra në sy një titull gazete në njërën nga dhomat. Policia jashtë shkolle, tash duhet me bo politika jashtë shkolle. Vizita Osmanit, që është e para dhe vetmja kandidate grua për kryeministër në historinë e Kosovës, entuziazmoi të pranishmit.